Po je pra mirë përgjigje, kush gënjeu nga ju të dy? Ta dhash përgjigje. Kush? A je ti mashtrus apo është ajo e pandershme? Ta dhash përgjigje. Se kështu supozohet këtu supozohet ajo pretendon që çdo femër që kurorëzon dashurinë është e pandershme. Vetëm ajo që nuk e kurorëzon dashurinë është e ndershme. Që këtu ajo krijon paragjykim për gjitha vajzat. Mos I jep gojës që e ke thënë një fjalë, kështu që mos I jep shumë gojës. Gojës mos I jep shumë. Pse po fleti për dëshmëri? Po jo, mër ti erdhe ja vure ndryshim, nuk pa them unë asgjë. Unë kam folë, kam se Rusja kam përmend një herë dëshmërinë, ndryshe nga ty që me paturpsi më të madhe, po ja përmend dëshmërinë i femre. Ti erdhe dhe hyre këtu. Dashur ti je kundra femrave. Erdhe dhe hyre këtu brenda. I the është mashtruese. Shumë superiore. Dhe të duket vetë jote shumë inferiore dhe mund vjen shumë keq për ty. Pas ke mësuar 3 fjalë të reja. Pas ke mësuar 3 fjalë të reja. Jam shumë në terezi për të qenë xheloze për dikë që nuk është e vërtet me vetë vetë. Që nga fakti që ajo nuk guxon të jetë vetvetja, mu më bezdis falsiteti. Mu falsiteti më bezdis më djalë. Po se njeh ti ajo nuk njeh veten, nuk njeh veten, jo me ta njoh vështirë unë bashkë. Okej. Kështu që pas ke mësuar 3 fjalë të reja. Ti je pa për të njohur njerëzit. Po nuk kam dëshirë more, se nuk unë që kur hyra më dhat energji negative. Ajo me falsitetin e vet dhe ti me nivelin tënd të ulët të inteligjencës. Jo, është Mateo dhe Brikena. Je shumë I parëndësishëm për mua dhe ke për ta pa. Je shumë I parëndësishëm, por je mashtrues. Je I ulët dhe je mashtrues. Sepse ti akoma nuk ja ke sqaruar të gjithëve. Kush gënjeu nga ju të dy? Jo, ne kam sqaruar po s'ka Kush gënjeu nga ju të dy? Jo, do të japi këshill. Kush gënjeu nga ju të dy? Kur të dalësh Kush gënjeu sepse ishte Hape prapa dhe prangë dhe qife. Ishte shumë kontradiktore. Kur të dalësh jashtë, ishte kontradiktore. Ishte kontradiktore. Me që për ty është kaq e rëndësishme kjo përgjigja. Kur të dalësh jashtë në YouTube, ti ke ardhur.